Imam Ahmed Kalaja është me mua në studio. Përshëndetje, faleminderit. U kthyet në qendër të vëmendjes për shkak të një incidenti, episodi që ndodhi në kufi me Republikën e Maqedonisë së Veriut. Çfarë ndodhi konkretisht? Faktikisht. Tasërim pak për publikun se. Po, faleminderit për ftesën. Faktikisht ne ishim në muajin e Ramazanit, ishim me agjërim le të themi, dhe normalisht udhëtimet në kohën e agjërimit kanë atë le të themi sikletin vetë të vështirësinë vetë. Unë faktikisht në Maqedoni isha para një muaj nga kjo datë, isha iftuar në myftininë e Kërçovës dhe duke menduar se çdo gjë është okay, domethënë bëhet ftesa e dytë që vjen nga shkupi, ku normalisht procedura është e tillë, imami Hoxha i atijshëm informon edhe organet kompetente sepse e kanë si rregull dhe më konfirmohet që okay për të ardhur dhe unë nisa domethënë. Dhe në momentin që arrin kufi, ndalohem, për faktin se keni emrin në një list, non grata në Maqedoninë e Veriut, dhe pajisem le të themi në një letër, e cila shprehte pikërisht këtë gjë në dy gjuhë, fatkeqësisht, ishte në gjuhën maqedonase dhe në gjuhën angleze, dhe fatkeqësisht, domethënë nuk ishte në gjuhën shqipe. Pra, dhe ky është një faktor tepër diskriminues, përveç asaj fakti që unë nuk më lejua. Si them, kjo është shqiptare këtej nga këtej kufirit, ndërsa letra duhet të ishte në të treja gjuhët, pra duhet të ishte maqedonisht, duhet të ishte shqip dhe duhet të ishte në anglisht. Po asnjëherë, domethënë nuk kam parë në tilla situata në gjuhën shqipe e rëndësishme. Dhe domethënë njerëzit atje ishin përgatitur, gjithë rrethanat ishin për të mpritur atje dhe u ktheva pasi, domethënë ajo letër e kishte fuqin 24 orë, pra nuk mund të depërtoja në Maqedoni për 24 orë. Pas taj normalisht. Përse ju dhan shpjegim, keni komunikuar me ndonjë avokat në Maqedoni? Jeni në një listë, ata kanë një listë inteligjenca e maqedonase, pastaj keni marrë edhe informacione të tjera. Ata kanë një listë, domethënë me këta njerëz që janë non grata, që ata mendojnë se përbëjnë problem për le të themi sigurinë, qetësinë e Maqedonisë. Dhe me sa duket kjo listë herë mbas herë u ajornoka. Po un faktikisht këtë problem me Maqedoninë kam pas gjithmonë. Për herë të parë kam shkuar në Maqedoni, besoja ne nga viti 2004 ose 2005 dhe ka ndodhur e njëta gjë, jo kthim mbrapsht, po thjesht pritje 4 orë, 5 orë. Dhe kjo ka qenë e rregullt. Pra gjithmonë nëse un do shkoja në Maqedoni për ndonjë aktivitet, nëse aktiviteti është në orën 5, un do të nisem 5 në mëngjesit, sepse llogarisht që 5 orë do të rrinë kufi. Edhe pastaj për të kapur aktivitet dhe ka qenë gjithmonë një gjë e tillë. Për shembull, rasti më i mirë ka qenë një orë pritje dhe rasti më i lumtur ka qenë gjysmë ore pritje. Po asnjëherë nuk ka ndodhur që unë të kaloj kufirin edhe mos të kem një pritje. Do të thonë, thash rasti më i mirë ka qenë ndonjëherë gjysmë ore. Kështu që ky problem ka qenë gjithmonë, po këtë herë domethënë u bë madhe sepse edhe organizimi aty ishte shumë i madh dhe njerëzit ishin përgatitur, njoftimet ishin bërë. Kaq rrezikshëm rika Ahmed Kalaja për rendin dhe sigurinë e Maqedonisë së Veriut. Ndërkohë ne po diskutonim pak bashkë para se të vinit, ju ishit në Gjermani. Po, un kam lëvizur. Ishte që ndoshta është pak më serioz po i quaj. Kam lëvizur në Britani, kam lëvizur në Gjermani, kam lëvizur në Itali, kam lëvizur në Zvicër, në Francë, në Holland. Kam qenë kudo në Evropë, domethënë, ku ka pasur shqiptar, le të themi. Dhe nuk më kanë bërë asnjëherë problem dhe nuk kam pas ndonjëherë ndalesë, domethënë. Ndërkohë që Maqedonia faktikisht ministri i drejtë. Pse vjen kjo? Ta sërë pak për publikun shqiptar. Çfarë i kanë thënë? Po, është avokatët. Po, ne kemi konsultuar, një përgjigje shumë të bukur, brillante e ka dhënë edhe le të themi ministri i drejtësisë Maqedonisë, i cili është shprehur pikërisht për këtë situatë dhe ka thënë se akoma në sistemin qeverisës të Maqedonisë ka, le të themi, linja albanofobe dhe islamofobe. Dhe unë mendoj se do të jetë kjo pikërisht situata, domethënë akoma ka njerëz cilët kanë një mendësi e cila është anti-shqiptare ose anti-islam, le të themi, që ndoshta nuk ndjehen mirë kur ka të tilla organizime dhe kur gjërat janë kaq të mirë të organizuara. Unë jam pjesë e komunitetit musliman shqiptar, do të thonë që është nga koha kur jam kthyer nga shkolla, pra bëhet fjalë nga viti 2001 e deri më sot. Lëvizjet e mia kanë qenë çdo gjë brenda institucionit, me institucionin të qarta, komunikimi ka qenë i hapur me publikun, komunikimi në rrjetet sociale është i dukshëm. Le të themi ligjërata, çdo gjë është online, pra nuk ka diçka që pritet dhe pastaj hidhet, çdo gjë është online, çdo gjë që mbahet online, pra nuk kemi asgjë për të fshehur sepse
ne besojmë se duke shërbyer Zotit dhe duke shërbyer vendit, kemi bërë punën më të mirë. Pra një besimtar i mirë kur i shërben Zotit dhe kur i shërben të mirës njerëzore në përgjithësi dhe të mirës vendit ti, në veçanti do të thonë se është duke bërë punën më të mirë që e kënaq Zotin. Pra kjo është ajo që neve na mëson feja dhe një besimtar i mirë është një qytetar i mirë. Duhet të jetë patjetër një qytetar i mirë, sepse fund e fundit çështja e besimit është çështje personale, individuale, që njeriu e reflekton në raportet e tij me Krijuesin. Po ky lloj besimi dhe ky lloj ndjesie duhet shfaqet në raportet tona me njerëzit, me prindrit, me komshin, me punën, me jetën, me qytetin. Kështu që një besimtar i vërtet dhe një besimtar i mirë nuk mund të jetë vetëm se pozitiv, vetëm se i dobishëm, vetëm se i mirë, sepse ne i konsiderojmë njerëzit familja e Zotit në tokë dhe ti nuk mund prekësh askën nga familjarët e Zotit. Kështu shihet, do të thënë, çdo njeri, çdo individ shihet si familjar i Zotit në tokë. Prekja e tij është prekje drejt për drejtë e Zotit. Pra me kuptimin ke bërë një mëkat të madh. Kështu që kjo është fryma me cilën ne jemi edukuar dhe kjo është fryma në cilën ne edukojmë njerëzit dhe kjo është fryma me cilën ne besojmë se do të ecim përpara si fetar, si kom dhe si njerëz. Ky duhet të jetë parimi. Apo ligjor do hidhni apo për ta mbyllur këtë diskutim se do kaloj edhe te një çështje tjetër. Me të thënë drejtën, duke qenë se ka pas prononcime të letemi të organeve të larta të Maqedonisë në lidhje me situatën time, sepse unë u bëra precedenti, po faktikisht ka një mori emrash në lista. Cilat janë këto emra, kuriozitet? Nuk kam dhënë ata, po vetë ministri e shprehu që ka edhe emrat të tjerë në listë. Ka dhe shqiptarë të tjerë të cilët janë në listë, më thënë. Dërko, jemi sigur ne nuk duhet kemi Maqedonas, dhe pra shtetës Maqedonisë Veriut të shpallë në ngrada Shqipëri. Nuk besoj sepse unë nuk kam hasur ndonjëherë ndonjë rast të tillë. Ndoshta dhe mund të ketë, po unë nuk kam hasur, do të thonë nuk di që të ketë nga shtetasit Maqedonas që të jenë të ndaluar apo të kenë listë apo të kenë probleme me Shqipërinë. Gjithë ky problem vjen vetëm nga ana e tyre. Po besoj se do të zgjidhet edhe besoj se do të marrë fund kjo, le të themi ky diskriminim që i bëhet, le të themi shqiptarët me Maqedonisë atje tash, duke nisur nga letra që mungon të gjua shqipe në letër, edhe pastaj duke përfunduar në faktin se institucionet ishin të informuara. Unë para një muaji isha në Maqedoni dhe Maqedonia e Veriut dhe kisha një ligjërat atje në mështinin e Kërçovës dhe çdo gjë shkoi shumë mirë. Madje edhe pritja ishte shumë e vogël, ishte 20 minuta, 30 minuta, tash ajo rasti i artë që ndodhë, dhe më thënë që unë nuk pres shumë. Po besoj që t'jetë mbyllur edhe besoj që t'ketë kaluar, dhe inshallah, më shpresoj Zotit. Besojmë dhe ne për atë, ndërsa dua kaloj pak të një tjetër çështje, u mbyll muaji i shenjtë i Ramazanit, ndalemi pak tek Shqipëria, të besimtarët, të rinjtë, duke bërë një krahasim, ju e njihni mjaft mirë edhe situatën në rajon. Ka diferenca mes besimtarëve shqiptarë me ata të Shqipërisë në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë? Faktikisht ajo që është për që është vënë e këtë vit është janë ata cilës frekuentojnë objektet e kultit. Kjo ka qenë, si më thënë, gjithmonë evidente, po edhe këtë vit ka rënë shumë sy. Për shumë në vejre të gjamija, do të ne patëm një kohë goxat mirë duke qenë se kemi edhe një pjesë mbas xhamisë tashmë 300 metra katror që është hapur, edhe s'kemi pas nevojë të falemshim asnjëherë jashtë, domethënë ose në trotuar. Ndërkohë që këtë Ramazan jemi detyruar të falemi në trotuar, natë 27 bllok në rrugën e Kabajës, që u falem nata e kadrit, domethënë nata që shpresohet shumë që të jetë nata e kadrit. Domethënë ka prurje goxha pavarësisht se edhe numri i xhamive këtë Ramazan është ka pas 2-3 xhamia të reja këtu brenda, të reja brenda Tiranës që janë shtuar. Pra ka një numër goxhat mirë dhe kjo është, unë mendoj, gjë augur pozitiv, shenjë mirë, sepse të rritet një njeri me besim, me besimin në Zot, me dashurin për Zotin, do të thotë që është shumë më pozitiv në mënyrën se si e sheh jetën, në mënyrën se si e sheh familjen dhe mënyrën se si i analizon, le të themi, momentet negative apo sprovat, si shuan në gjuhën e fesë, në jetë. Pra ditë japi një qasje krejt ndryshe nga njëri të cilit i mungon besimi dhe e sheh këtë si një sfidë të vetën dhe është thjesht një sprovë e ardhur nga Zoti i Gjithësisë. Kështu që është gjë interesante. Për sa përket pyetjes, po, vjet re kjo, domethënë në faktorin shqiptar të Shqipërisë, të kësaj Shqipërisë, le të themi londineze, është fakti i rinisë. Pra kemi një rini goxha të madhe,
që prezanton për objekte të kultë dhe për xhamia. Ndërkohë që në pjesën tjetër të temin Kosova, më rëshidin e veriut, nuk është rinia faktori kryesor, pavarësisht se ka edhe atje goxha, dhe më thonë rini që prezantojnë, po këtu tek ne është më shumë faktori rini. Masi kuptohet qartë, sistemi la një brez të cilët ishin, le temi, në dilemë, të cilët e shihnin fen me skepticizm, të cilët ishin të luhatur, edhe filizat e para ishin pikrisht rinia. Ndërkohë që atje, le temi në Kosovo, më në që dhe në vërjet, ka pas ngushtim për fen dhe për besimin, mirë po nuk është ndaluar krejtësisht, kështu që brezi vjetër, le temi e ka ruajtur dhe janë ata që janë, le temi, dominantë. Në tradite. Në për xhamia apo në për xhamate. Dhe, le temi ky është si faktor kryesor, pastaj ndryshime të tjera nuk ka thelbësore, janë gjëra, le temi, që përshtaten, këtu tek ne përshtatet diçka më shumë, atje përshtatet diçka më shumë, siç mund të jetë mënyra se si bishen, mënyra se si paraqiten, po në përgjithësi pastaj pjesa tjetër është njësoj. Përse është e rëndësishme që në kohët e sotme, pra me shumë sfida për njerëzimin, njerëzit i adresohen kulteve fetare dhe besimeve fetare, jo vetëm në xhami, në kisha e tjerë. Përse ka peshë, përse ka vlerë? Nëse do themi një përgjigje ekstra fetare, është fakti që njeriu ka nevoj për një besim, ka nevoj për një mbështetje, ka nevoj për një besim i cili nuk një, le themi, pushim ose nuk një qetësi. E këtë lloj force dhe këtë lloj energjie dhe këtë lloj fuqie, njeriu nuk mund ta gjejë vetëm se tek Zoti, sepse Zoti është ai i cili, domethënë, mund të gjendet pranë çdo kohë, në çdo moment. Fakti tjetër është fakti i seksionit, nuk shu e qua, i seksionit shkak pasoj. Pra, kemi një seksion, një jetë që shkak pasoj që nuk ka përgjigje tjetër, vetëm se ka një Zot në basë kësaj gjeje. Është e pa mundur që kjo bot tjetë thjesht shkak pasoj. Çdo gjë që ka ndodhë është shkak pasoj. Është e pa mundur. Sepse, dhe më thonë, duke njësë nga atomi dhe të përbërsit atomi, dhe duke mbaruar në univers dhe galaktikat, është e pa mundur që tjetë tjetë shkak pasoj. Ka ndodhur se ndodhe kjo, pra ndaj ndodhe kjo, është e pa mundur. Sepse kemi të bëjmë... Pra Big Bang-u nuk e shpjegon gjithën. Absolutisht, kemi të bëjmë një perfekcion absolut, një ekuilibër, dhe më thonë, shumë brillant. Është e pa mundur që rastësia, apo është e pa mundur që shkak pasoja të ketë zhvilluar botën në këtë fazë ku ajo ka arritur sot. Le themi pastaj kemi momentin tjetër, momentin që njerëzit lexojnë, studiojnë, shohin dhe vinë deri në një fazë, dhe deri në një pikë që njeriu nuk i jep dot përgjigje gjithçkaje. Dhe patjetër duhet shkojë tek Zoti, duhet shkojë tek besimi në Zot, sepse nuk mund të jetë vetë njeriu dhe prezenca e tij në këtë botë. Dhe mënyra se si largohet nga kjo botë nuk mund të jetë diçka që ndodh kështu rastësisht apo vetvetiu. Pra njeriu e kupton që është diçka më madhore që menaxhon gjithçka. Dhe kësaj gjëje më madhore që ne i themi Zoti, patjetër njeriu duhet i lutet, duhet i falet, duhet ketë kontakt dhe lidhje me të. Dhe gjëja më e mirë që mund ta bëj këtë ndërlidhje është nëpërmjet fesë dhe nëpërmjet besimit. Pra janë shumë gjëra në jetë që njeriu, domethënë, e çojnë pikrisht te kjo gjë, sepse ai kupton se shumë mbështetje që ai ka në jetë, qofshin tek karriera, qofshin tek pushteti, qofshin tek paraja, qofshin tek, le të themi, tek dëshirat e tij, tek forca e tij, tek fuqia e tij, ai vjen një moment që e kupton që pritse jemi shumë të vegjël përpara kësaj fuqie madhështore që është Zoti, i cili faktikisht neve na menaxhon dhe menaxhon gjithçka. Dhe unë mendoj se kjo është pozitive përballë një bote e cila, le të themi, kanos frymë botërore, e cila kanos familjen, e cila kanos, le të themi, prindërimin, e cila kanos, le të themi, mos flasim pastaj për mjedisin, mos flasim për pjesën... Ka shumë sfida, është e vërtet. Shumë sfida, po sidomos familja, dhe le të themi një nga mbrojtësit më të mirë të familjes është feja dhe besimi, është tradita dhe kultura. Për këtë arsye edhe ka herë mas herë përplasje, për këtë arsye edhe duket sikur feja bëhet pengesë për dikë, po shqyr. Faleminderit takon Zotit që bëhet pengesë sepse përndryshe do të kishim një shturje tepër ekstreme dhe do ta mungonin njerëzit në botë. Ndërkohë, për të kthyer edhe përsëri te Shqipëria, si e shikoni sfidën kryesore që ka komuniteti musliman, po dhe kleri, pra ju vetë për të siguruar këtë trashëgimi pozitive që është toleranca që ka edhe shqiptarin përgjithësi ndaj besimeve të tjera fetare. Si e shikoni dhe si po bëheni ju gati për brezin e ri ose gjeneratën e re të edhe të klerit? Një brez vlerësohet me atë që kalon për brezin që vjen në vijim. Do të thonë nëse do të pyesim se si vlerësohet një brez, çfarë ka lënë për brezin që vjen më pas, kështu bëhet vlerësimi i saktë. Normalisht që ne kemi, le të themi, sfida shumë. Sfida kryesore, le të themi, është të qenit me popullin dhe të jetuarit me njerëzit dhe me hallet e njerëzve.
Pra nuk bëhet feja apo predikimi fetar duke ndetur njeriu le temi në rrjetet sociale apo duke ndetur i mbyllur brenda xhamisë apo objektit kultit. Sfida jonë kryesore si le themi udhëheqës fetar është që të jetoj me njerëzit dhe me hallet e njerëzve. Që ta kthejm fen dhe besimin në le themi në jetësim dhe jo thjesht në dogma dhe formula dhe rite të cilat bëhen brenda xhamis dhe pastaj njerëzit kur dalin jashtë xhamis tjetërsohen ose kthehen aty ku ishin më përpara. Pra jetësimi i fesë, kthimi i saj në praktik, edukimi që ose fryma edukimit që jep feja ta kthejmë atë në jetë, në jetën e përditshme. Pra një hoxh si sillet, si komunikon, një besimtar si sillet, si komunikon, sepse fundja fundit njerëzit nuk e dinë se çfarë thot Islami. Ai sheh sjelljen e një besimtari dhe thot, kam pasur një besimtar një ditë. Ose nuk ka kohë të lexoj Kur'anin pra, ose në emër të këtij besimtari ai lexon gjithë fenë që ai përfaqëson. Për këtë arsye dhe sfida e një besimtari është dyfisht, le të themi sfidë qytetare, po edhe sfidë përgjegjësie. Sepse fundja fundit mund të jetë një besimtar në një moment të caktuar rasti i vetëm i dikujt që mund të përballet me një besimtar dhe në bazë të kësaj përballje ai merr imazhin ose pozitiv ndaj fesë dhe besimit që ky përfaqëson ose imazhin negativ. Okej, ne themi s'ka faj feja, nuk ka faj besimi, se është diçka tjetër, merrni fen nga Islami. Kjo nuk funksionon në teren. Pa atëherë kjo është sfida e dytë që ne kemi. Sfida e tretë që ne kemi është le të themi mirë organizimi brenda nesh me kuptimin organizimi, le të themi, duhet jetë më evident, më i duhur. Ne kemi problemin, le të themi, të diskutim, akoma ne kemi problemin e pronave, të cilat akoma nuk janë kthyer ashtu siç duhet komunitetet fetare, pasi ka shumë gatresa. Kjo nuk është vetëm problemi i komunitetet fetare, është ky është problem. Është problem, po edhe ne kemi shumë shqiptar, problem. Mirë, po unë mendoj që komunitetet fetare duhet të kenë përparësi. Pse? Sepse ne, si komunitetet fetare, nuk duhet varemi nga askush. Pra ne nuk duhet varemi as nga bota arabe, as nga bota turka, as nga bota, le të themi, perëndimore, as nga askush. Ne as lindore, ne duhet ta bëjmë politikën tonë, si komunitetet fetare duhet ta bëjmë vetë. Dhe kjo nuk arrihet nëse ne nuk kemi një vetë financim të sigurt dhe që mbulon të gjitha nevojat tona. Dhe le themi pronat dhe kthimi i pronave dhe zgjidhja e kësaj problematike, do të thonë, është një nga le themi sfidat e radhës tonat që ne kemi. Le themi tre, po ti përmbledhim në tre kryesore. Zot Kalaj, ndërkohë kam edhe një pyetje të fundit, meqense i përmendët edhe ju influencat, pra arabe, turke e të tjerë. Si është realiteti? Flitet her pas here e vëre edhe nga kritikët që është një influencë që vjen nga rryma turke, një influencë që vjen nga rryma arabe. Si është e vërtetë? Ata sjerën pak edhe për publikun. Unë mendoj se këto janë çështje le të themi më shumë mediatike ose më shumë për të bërë lajm, po faktikisht ngjallin interesësh. Absolutisht. Unë mendoj që më shumë, domethënë, ne kemi një brez tani bëhet fjalë nga viti 2000 dhe tani jemi vitin 2023. Kemi të bëjmë një brez pavarësisht se ku kanë studiuar, pavarësisht se ku e kanë marrë shkollë, do të thonë ku janë iluminuar në shkencat islame, unë mendoj që këtu influenca është krejtësisht autoktone, shqiptare dhe nuk ka. Do të thonë kleri fetar ka kuptuar shumë mirë që dim t'i përdorim dhe jo t'na përdorin. Mund të ketë raste le të themi fluide, por nuk është kjo në tërësi. Pra në tërësi kemi një pjekuri, kemi një maturi dhe kemi le të themi një mirë menaxhim shqiptar për shqiptarin, duke marrë le të themi benefitet që mund ta vinë nga të tjerët. Por më mirë do të ishte që ne mos kemi asnjë lloj nevoje për askënd. Po kjo inshallah do arrihet në vazhdim. Ju më that edhe pyetja e fundit, ju më that që shkoni shpeshherë jashtë edhe takoni edhe përfaqësues të komunitetit shqiptar atje. Si janë shqiptarët jashtë? Si shikoni? Tani shqiptarët jashtë. Tani kur shumë? Po, duhet bëjmë dakord. Atëherë un kam vënë re, domethënë nga vizitat e para që le të themi u legalizuan në vizat tona deri më sot un shoh le të themi një rritje le të them me 80% më të madhe nga ajo që kam lënë. Për shembull, kur kam shkuar në Zvicër për herë të parë, kanë qenë 26 xhamia shqiptarësh. Tani po shkon numri 100 afërsisht. Shqiptarësh, mos flasim për komunitetin boshnjak apo për komunitetin turk apo për komunitetet e tjera. E njëjta gjë edhe në Britani, e njëjta gjë edhe në Gjermani. Normalisht vihet re që faktori le të themi i shqiptarëve të Kosovës dhe i shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut janë ata janë më të organizuar se sa shqiptarët e Shqipërisë, sepse shqiptarët e Shqipërisë le të themi kur ikën në vitin 1991 ikën pa pas një le të themi një brum fetar
Po edhe shoh që në Itali, për shembull, kemi një mirë organizim të shqiptarëve të Shqipërisë, pasi janë numri më i madh dhe kanë filluar në të shfaqin qendra islamike shqiptare në Itali, po edhe në Greqi kanë filluar 2-3 të shfaqin, domethënë, gjë që tregon që ka një lloj, ndërsa në pjesën tjetër të Evropës më shumë është faktori i shqiptarëve të Kosovës dhe të Maqedonisë, ata të cilët e kanë marrë situatën në dorë, por që shoh vazhdimisht xhamia të reja, xhamia të reja. Edhe këtë Bajram kur ishim, ishim për një xhami të re në Kehl të Gjermanisë, pra përballë Strasburgut, shumë afër Strasburgut. Në Köln, po. Edhe atje, po. Ata atë, domethënë, për një xhami të re shkuam, domethënë, ishte plotësuar pothuajse shumë dhe kishte mbetur vetëm diçka për të plotësuar. Dhe që Kölni mbahet për një nga katedralet më të mëdha të Evropës. Zoti Kalaja, faleminderit që ishit në Studio Live, kënaqësi që folëm jo vetëm për atë incident, po e quaj kështu, por edhe për çështje të tjera që lidhen me besimin. Faleminderit.